Në orën 9 të mëngjesit filloi seanca gjyqësore ndaj 4 deputetëve të vetëvendosjes për hedhjen e gazit lotësjellës në kuvendin e Kosovës. Të pranishëm ishin deputeti Adonika Kadaj Bujupi dhe deputeti Faton Topalli, por seanca u shtye për shkak të mungesës së Albin Kurtit dhe Albulena Haxhiut. Kryetari i trupit gjykues Beqir Kaludra tha se të dy deputetët i kanë arsyetuar mungesat. Mungesën e kanë arsyetuar duke informuar gjykatën e Tashkës se të njëjtë gjendje në të gjitha shtetet. Munguan edhe dëshmitarët, deputetët e PDK-s Flora Brovina dhe Blerta Deliu Kodra. Deliu Kodra e kishte arsyetuar mungesën, ndërsa deputetja Flora Brovina jo. Shqiptimi sa të gjithësorë nuk mund të mbarë, për shkak se nuk jam të tuar kushtet ligjore të mbarëtën e seancës, në mungesë të palëve të cilat detyrimisht duhet të prezentojnë në seancë. Kryetari i trupit gjykues Beqir Kaludra tha se gjykata do të lëshojë urdhres për sjellje me detyrim për deputetën Flora Brovina për të dëshmuar. Në këtë seancë gjyqësore nuk ishte i pranishëm as avokati mbrojtës i Faton Topallit Haxhi Millaku. Të dy deputetët këtë proces gjyqësor i quajtën të montuar dhe politik. Është përpjekje që psiqikisht të ndikohet në deputetet e opozitës, në deputetet e lëvizjes vetëvendosjen këtë rast, të cilët kundërshtuan këto marrëveshje dhe i pezulluam të njëjtat dhe pamundsuam realizimin e tyre. Përpiqen që në vazhdimsi të na mbajnë peng duke na thirrur në seanca të ndryshme gjyqësore, të cilat paraprakisht janë të njoftuar se nuk do të mbahen. Ky proces gjyqësor është një proces politik ku të akuzuar janë deputetët e lëvizjes vetëvendosjes, të cilët përfaqësojnë 90% të popullsisë dhe 205.000 nënshkrues të peticionit kundër zajednicës. Ky proces gjyqësor do të kthehet në proces gjyqësor kundër zajednicës ku të akuzuarit të vërtet nuk jemi ne, por është qeveria. Katër deputetët akuzohen për përdorim të armës ose mjetit të rrezikshëm dhe pengim të personit zyrtar në kryerje të detyrës zyrtare. Akt akuza ndaj tyre u ngrit më 16 dhjetor të vitit të kaluar.